po të mbroj, për zotin pyet audiencën, unë po të mbroja, po i thoja, mos e tepro me Denaro. Mos e përmend Okej, Denaro. bravo. Bravo. Pastaj, Bravo, më fal. pastaj nxori, nxori i thash edhe nuse, nuk bëhet se është shtatzane. Like mos e Dakor. tepro. Ti vjen Dakor, më shah bravo. mua vëlla. Më fal. Pastaj Më fal. ta kanë qipe jen sa zozakër. I ka të ti Ti jashtë shqiptarë. Motrë shqip. Ti jashtë pjedh motra. She's the abuzrë, they don't go here. Pjedh motra, si del jashtë pjedh motra. Ujtë shqiptar. Dua të rraj një herë, vëlla. Dua një me Ti një me mu, ty me kur lajm. po vjen? Kur po vjen? Lere, o, Nisu nesër Kozak, na dhjetë. gjom. Kur po vjen? Një me Kur një po si vjen? burra, edhe si ja Kur, me kur, dorën kur, njëri. kur, kur po vjen O ti? Guç, do dëgjoni çik mua Kur Guç. po vjen? Kur po vjen se të shirë rap në pillë? Kur po vjen? Lere pa tash, ore Kozak. Kur po vjen se të shiva motrën në pillë? Kur A po po nuk vjen? shaj o Kozak. Jo, nuk po shaj, po po më thot, thot nu me traf tek e tek. Çfarë do më Live thot? hapur, tani je me plum kraqe, jam dhe Po, një me një. nisu, nisu na dhjes. Po, Kozak. Nisu na dhjes. Organizu me box. Nisu na dhjes ta shi motrën, ta mush pluma. Se po shah.